De bleni preț e njerëzve që vinë dhe ju provokojnë kaq kollaj. Se nuk vinë atje me qëndër, po ju gjenë ju dhe vinë këtu. Nejse, tani kemi marë maska, po të dorëzoj këtë që ka 20 zonë. Dhe kush të jetë në punë, do marri një maskë çdo ditë, me numër, në fund të javës do raportosh sa ke shpërndarë, sa të kanë mbetur, dakor? Do të vinë lista ditën e hënë dhe do ja japësh me listë, me data dhe me çdo gjë tjetër. Po Doriza? Doriza për momentin e nuk kemi, se Doriza ne nuk kemi marrë ndonjëherë, se i përdorim vetëm në kirurgjinë dhe në injeksione. Alkoli merrni një alkoli dhe e përdoreni. Ku ta marrësh farmacisë? Kur të vi do marrim. Dhe një gjë. Po keni çesë, vazhdoni të alkoholi edhe s'ka masë të ujë. Që kur s'ka ujë? S'ka si ujë. Që po që të ujë. Ka të ujë s'ka për dërë në 7 dhe në që ujë s'ka. A keni kuqin artë? Jo, jo. Do të kuqin. Do flasë për të pjesën e ujë. Do flasë për të pjesën e ujë. Do mushë dhe shishë. Ke marra ki në shpi. Po, e vizite shtatë të dryshon se kur na kërkojnë vizitë shtëpie, për këto që janë temperaturë. Ti gjithmonë pyet për vizitën e shtëpis. Po ne si shkojmë në rrobat e mia, ta vizitosh me përpara se do të të mbrota përpara si. Po mi më mos shkosh me rrobat. S'ka mas Doriza, s'ka mas mas të shkojmë përpara se kjo s'është mas mbrojtëse. Po sa e ke gjuhën të mapit? Çfarë do të themë tuaj? Kur të shkoj në vizitë shtëpie në një rast të dyshim, kjo maska që ka mua s'më mbron. Po gjej një maskë tjetër që ta ndrosh. Ma gjej ti, s'u ka mund të kapu ta gjej. Unë ato që më jep shteti, ato ti jap. Ato që më jep shteti ti jap. Qoftë nuk i dua ata, po refuzoj të mos i merr. Ato ato që më doj fare, që një maskë me karbon do më mbroj. Dhe kjo nuk do më mbroj. A është një maskë shumë e mirë, shumë praktike, madje më shumë se sa ato me karbon. Dakor? Kaç kisha, kaloshim.